Nderuara familje të shmorve, invalid e veteran të ushtrisë lirimtare të Kosovës, përfaqësues të institucioneve vendore dhe ndërkombëtare, të nderuar të pranishëm. Komandant i paradës së sotme është komandanti i forcave toksore, njëherë Zovanc, komandant i forcës së sigurisë të Kosovës, General Brigade Enver Cikaci, që do të raportoj për gatishmërinë e trupave për manifestimin epopeja e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Zoti President, trupat e forcës sigurisë të Kosovës janë trashëguar për nder të popesë ushtrisë lirimtare të Kosovës. Raporton General Cikaci. Sendegje.
ushtar, nën oficer dhe oficer. Rime adhëvët. Rime. Duart bosht. Rimis. Arat. Qetso. Pranishëm, jutëm në kërë në rrim të hi. Ljubim të mullim. Qetso! Të nderuar të pranishëm, më lejoni të ftoj për të vendosur korora pranë obeliskut dhe të nderuar epopen e ushtrisë lirimtare të Kosovës për kujtim komandantit legendar Adem Jashari, familjes Jashari dhe gjithë dëshmorëve të kombit dhe gjithë e pavarësi në vend. Toj, presidentin e Republikës e Kosovës, Zotria Shimpasin. Kryeministri e Republikës e Kosovës, Zotria Ramush Haradina. Ministri e mbrojtjes, Zotin Rustem Berisha. Komandantin e Forcës Sigurisë Kosovës, General Lejtnant Rahman Rama. Përfaqësuesin e familjes Jashari, Bacën Rifat, dhe një përfaqësues të shoqatave të dalura nga lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Thank you.
Pjesëmarrës të nderuar, lufta dhe sakrifica e familjes Jasharin për kazin heurik, të udhëhequr nga komandanti legendar Adem Jashar, gjaku të derdhur të gjithë atyre dëshmorëve martirëve të rënë në luftën tonë çlirimtare, krijuar epokën më të lavdishme të shqiptarëve, atë të çlirimit të vendit nga okupatori. Lufta dhe sakrifica deri në vetë flim, e komandantit legendar Adem Jashari, e familjes Jashari dhe e poplit prekazit me 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998, ishte thirrja me fuqishme dhe më fisnike për luftë kundër pushtuesit. Në këtë luftë të drejtë, ushtria qlirimtare Kosovës po bënte histori dhe luftarët e saj po e shkruanin me gjakatën. Të nderuar pjesëmarrës, më lejoni që në vazhdim të ftoj për të marrë një fjalë rasti
presidentin e Republikës së Kosovës, shkelqësinë e tij, Zotin Hashim Thaçi. Të nderuar ushtar dhe oficer dhe oficer të Kosovës. Të nderuari Kryeministri Radinaj, të nderuari Vasili Pat, zëvendësuar ministra, deputet, kryetar komunash, të gjithë ju mysafir, të nderuar qytetar, zonja dhe zotrinë. Sot po shënojmë 21 vjetorin e epopesë lavdishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Me nderimet më të larta shtetërore, sot kujtojmë sakrificën e pa shembull të familjes Jashari në krye me komandantin legjendar Adem Jashari. Kjo sakrificë sublime bëri kthes të jashtëzakonshme në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar të çështjes së Kosovës. Bota filloi ta kuptojë drejt Kosovën. Epopeja e ushtrisë lirimtare të Kosovës dëshmoj se kthim prapa nuk ishte në luftën tonë për liri dhe çlirim. Ushtria lirimtare e Kosovës u bë projekti më madhor kombëtar në historinë e kombit shqiptar. Sot dhe gjithmonë nderojmë të gjithë dëshmorët e lirisë, invalidët, familjet e dëshmorëve, veteranët dhe sakrificën e gjithë qytetarëve që dhanë gjithçka për lirinë dhe çlirimin e Kosovës. Nderojmë kontributin e diasporës që dhanë gjithçka gjithashtu për liri dhe pavarësi. Por në të njëjtën ditë që është e krenarisë kombëtare, kujtojmë edhe pastrimin etnik të përmasave të gjenocidit nga Serbia që ndodhi shqiptarëve. Kujtojmë 13.500 civil shqiptar të vrarë nga shteti Serbis, rrëth 400 masakra kundër shqiptarve, rrëth 20.000 gratë dhunuara poshtu nga shteti i Serbis. Zonja dhe zotrin, në ketë 21 vjetor, për ertë e parë, epopen e ushtrisë lirimtare, po shënojmë me ushtrinë e Kosovës, të njohur edhe ndërkombëtarisht si forcë moderne, profesionale dhe multietnike. Urime. Ecja Kosovës për para është e pandashme. Po konsolidohemi si në rafshin kombëtar dhe në atë ndërkombëtar. Të bashkuar, si popull dhe institucione, kemi energji që të bëjmë hapa gjigant. Të bashkuar, miq do të na përkrahin edhe më shumë. Kosova, në të ardhmen e afërt, do të bëhet pjesë edhe e NATO-s, edhe e Bashkimit Evropian, Organizatës së Kombeve të Bashkuara, dhe do të forcojmë edhe më tepër raporte speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nderime dëshmorëve, nderime komandantit legjendar Adem Jashari, familjes Jashari dhe gjithë dëshmorëve të kombit. Nderime. Falenderojmë presidentin për fjalimin. Dhe në vazhdim, ftoj për të marrë fjalën kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotin Ramush Haradinaj. Nderuar Presidenti i Republikës Kosovës, shkërcësia juaj, zotëri Hashim Thaçi,
nderuam zonë shkryminisha, minisha, deputet të respektuam, nderuam komandanti forcës sigurisë, general Rama, nderuam general Selimi, komandant tjerë, shumë nderuam dhe i respektuam, Baçari Fat Jashari, Bekim Jashari, familje emblematike Jashari, njëkosisht shumë të respektuam familjet dëshmorëve, të invalidëve, veteranë, dashur fëmijë, e veçanërisht të respektuam ushtarë oficer të ushtrisë Kosovës. Po ashtu, nëse vjen edhe Hajdar Bajraktari, nëse vjeni e falenderoj që jemi bashkë sot, ambasadorët tjerë të respektuam kor diplomatik, gjithë ju partnerë. Në marshin e natës midis Evropës u shua një familje e tërë, por bota e lirë u zgjua dhe nuk lejo zhdukej një popull, i cili nga historia evropiane dhe botërore kishte mësuar ndër brezat të jetojë i lirë në vend të vetin, me nderë dhe dinitet. Dhe duke i respektuar tjerët që jetojnë pranë tij, heronjtë dhe dëshmorët e Kosovës, veçanërisht Jasharët dhe komandanti legendar Ademi Jashari, në kanë dhënë këtë leksion. Vetëm një popull që është i gatshëm të mbrojë lirinë me çmimin e jetës, e ka të armën e sigurt. Vota për Ministrinë e Mbrojtjes, për forcën e sigurisë Kosovës dhe për shërbimin e këtë forcë e lartësoj emin e Adheut. Thelbi i lirisë sonë, pra deputetët e zgjedhur të vendit, të zgjedhur të popullit të Kosovës me 107 vota, i thanë po një projekti nacional që është që vjen në formë euroatlantike edhe që ka qëllim paqen dhe që i dedikohet paqes. Shërbimin forcën e Kosovës do të jetë nderë e privilegj, por edhe patriotizëm i gjithë qytetarëve që jetojnë në Kosovë edhe atyre të komiteteve etnike. Sot këtu ritakohen në rast të gjithë brezat e shtrimtarëve të Kosovës të mishruar në flamurin e ushtrisë sonë të paqes dhe flamurtari i parë e prori i të gjithë e prorëve, generali ynë, generali gjithë generalve, komandanti ynë Adem Jashari. Ushtria e Kosovës vjen paqe dhe ajo nuk do të përdoret kundër popullit të Kosovës, as në jug, as në veri, por ajo do të jetë aty për paqe për gjithë që jetojnë në Kosovë. Nikosisht në misit përheshme me Amerikën dhe në partneritet më alat të tanë strategjik, ne do t'ja dalim të bëjmë Kosovën qëfare e ndërruan shërimtarët. Këtëva kemi bërë shbrezave që vinë, të dashur, ushtarë dhe oficerë. Nderi dhe lavdia e çdo ushtrie është në doktrinën e tyre. Doktrinë e jonë është e lirisë dhe është e paqes. Lavdi heronjve dëshmorëve që kujtojnë qatë, lavdi komandantit legendar Ademi Jashari dhe familjes Jashari. Faleminderit. Faleminderit zoti kryeministër. Dhe për të përshëndetur të gjithë misafirët këtu, i ftoj vllaun e komandantit legendar Adem Jashari, bacën Rifat Jashar. Familjarë të dëshmorëve, veteranëve, invalidëve, e prorë e ushtarë të ushtrisë të Kosovës, institucione vendore dhe ndërkombëtare, miq, dashamirë, nga të gjitha vishet që keni ardhur. Sot jemi bashkuar këtu me 5 mars para ushtrisë më të re të kombit tonë shqiptar, ushtrisë të Kosovës. Dëshiroja të përshëndes të gjithëve
këtu edhe të gjithë shqiptarët kudo që janë. Ushtrisë Kosovës i dëshiroj shëndet, lumturi, që gjithmonë të jenë të gatshëm të mbrojnë territorit e vendit tonë që shëmbrojti ushtria shërbimtare e Kosovës. Lavdi dhe nderë gjithë aty që kanë ra ma herët dhe ma vonë, tu i falenderu edhe shtetet e bashkurat Amerikës, shtetet mikët që në kanë dihmu, edhe besoj që prap kanë më në ndihmu deri në fund që të zgjidhin problemet cilat i kemi për para. Lavdi dhe nderë juve dhe gjithë kombi shqiptarë. Faleminderit Basarifat. Në vazhdim të nderuar pjesëmarrës, do të përcjellim pjesë artistike, maestra frymore e forcës sigurisë.